3 dekada më parë, pikërisht në vitin 1992, kur Shqipëria sapo kishte hyrë në rrugën e tregut lirë, Bujar Hudhri themeloi shtëpinë botuese Onufri. Me qendër në Tiranë dhe një degë në Prishtinë, Onufri është një ndër shtëpitë botuese më të mëdha e më të njohura. Intelektuali që vinte nga gazetaria zgjodhi fushën e botimeve jo vetëm sa ato i bashkon fjala, por edhe si një mision për t'u shërbyer shkrimtarve. Shtëpia botuese Onufri ose Onufri Botime ka marrë emrin e piktorit më të shquar shqiptar të shekullit të 16 Onufri. Dhe është një përkim i bukur dhe interesant, që ajo do të bëhej edhe shtëpia botuese e shkrimtarit Ismail Kadare, ndër më të famshmit në botë, që konsiderohet si klasiku i gjallë i letërsisë shqipe. Nëpërmjet veprës së Kadares, emri i shtëpisë botuese Onufri është i njohur në të gjitha kontinentet. Në rrugtimin e suksesshëm ka botuar jo vetëm shkrimtar shqiptar më të njohur, brenda dhe shtrojeve amtare, por edhe shumë autor të huaj. Bujar Hudhri dhe shtëpia botuese Onufri kanë një kontribut të spikatur për shumë vite me radhë, edhe për njohjen e lexuesve shqiptar me kulturën kineze dhe zhvillimin ekonomik e shoqëror të Kinës, duke botuar shumë libra kineze me ndikim të madh, si Urtësia shekullore dhe qeverisja, citimi i veprave klasike kineze nga presidenti Xi Jinping, Rruga e zhvillimit dhe reformës ekonomike e Kinës, fotoalbumi për nismën Një brez një rrugë, Kultura e çajit në rrugën e mëndafshit e tjerë. Në vitin 2018, Onufri është vlerësuar me çmimin më të rëndësishëm të industrisë së botimit të librave kinez nga shtëpi botuese të huaja. Kontribut të veçantë për librat kinez. Letërsia dhe kultura luajnë një rol të rëndësishëm për thellimin e bashkëpunimit, njohjes reciproke dhe miqësisë midis dy popujve. Onufri njihet edhe më tepër për letërsinë shqipe, autor më të rëndësishëm të saj. Por njëkohësisht unë kam përshtuar me vëmendje letërsisë së huaj dhe kam pasur synimin jo të kem numër të shumë autorësh, por të jenë ato cilësor. Dhe në katalogun e Onufrit bëjnë pjesë autorë që nga Homeri, Eskili, Sofokliu, kemi Don Kishotin, libra nga Shakespeare, derisa kemi ardhur në shekullin e 20 kur unë do t'ju thoja që Onufri ka të drejta ekskluzive të një shkrimtar të madh si Marquez. Por ajo që unë do ta quaja të veçantë tek Onufri është dhe shtimi i autorëve nga letërsia kineze. Bashkëpunimi me autorët kinezë kanë nisur rastësisht falë një misie që kam me një sinolog të shquar, si Ilias Vajon. Madhja i pare më ka prezentuar me një përkthyes të famshëm nga Shqipja në kinezisht, një qen Enbo, që është përkthyes i Kadares, i Dritra Godhe dhe shumë autorëve shqiptarë në Pekin. Erdhi natyrshëm botimi i librit Bretkosa, sepse Nojen, shkrimtari i madh, fitoi çmim Nobel dhe ishte krejt normale kur një autor merr këtë çmim të rëndësishëm e gjithë bota është kurioze të di si është në fakt. Aq më tepër nga letërsia kineze, përveç romanit Nojenit, ne kemi shumë tituj të tjerë, të cilët kanë rëndësi për lexuesin shqiptar sepse njohemi kulturë të lashtë si është kultura kineze. Dhe është bërë e mundur që lexuesi shqiptar të ketë një ide edhe më të qartë se si ka qenë zhvillimi i Kinës që në lashtësi deri në ditët tona. Dhe libra që neve kemi botuar kanë një spektër të gjerë kulturor, historik, gjuhësor, ka gjithashtu edhe për zhvillimin e Kinës së sotme, e cila është, siç e dimë të gjithë, ka ecur me hapa shumë të mëdha për botimet nga Kina, të cilë ka pasi interes të lexuesi shqiptar, i cili unë do thoje për të parë ndeshej në votime të tila, unë pa të falen që të ndërëshëm e një çmim të rëndësishëm në Pekin në vitin 2018, është një çmim për botuesit e huaj dhe ky çmim u akordua pikërisht për këtë kontribut. Këto libra janë një bashkëpunim shumë i frutshëm midis shtëpisë botuese Onufri dhe radhës së jashtme të Kinës, ku punojnë dhe saj pjesa më e madhe, cilë e dinë shqipen shumë mirë, ka qenë një ndihmë e madhe për një program të tillë që do të kërkonte shumë mund që kjo
që libri në gjuhën kineze vinë në gjuhën shqipe, edhe kjo u mundësua fare letë nga ky bashkëpunim.